ABC Pledivi. Përshëndetje fëmijë. Ne sot do të mësojmë stinët e vitit. Një vit ka 4 stinë, të cilat janë pranvera. E gjithë natyra është në ngjyrën e gjelbër. Grin. Pranvera është në muajt mars, prill, maj. Vera me plot perime dhe fruta shumë ngjyrshe. Many colors. Stina e verës është në muajt qershor, korrik, gusht. Vjeshta. E gjithë natyra është në ngjyrën kafe. Brown. Stina e vjeshtës është në muajt shtator, tetor, nëntor. Dhe dimri. Të gjithë duan borën e bardhë. Uaj! Stina e dimrit është në muajt dhjetor, janar, shkurt. Përsërisim dhe njëherë. Pranvera, vera, vjeshta dhe dimri. Faleminderit fëmijë, kjo ishte videoja për sot. Shpresoj ta keni pëlqyer dhe ne shihemi në videon e radhës. Shpërndajeni me miqtë tuaj. Mirupafshim. ABC Pledivi.